Atëherë, përshëndetje dashur miq të kanalit tim zyrtar në YouTube, Pink Official. Unë jam vjesi si gjithmonë. Mikrofon. Atëherë, sot do të flisja për ëndrrën ëndrrën e ime. Nise, ëndra ime. Projekti më i ri që kanë gjetur në Facebook e Dirama, kryeministri i qytetit shqiptarëve. Nëse si e të ëndra ime është një projekt i cili do të financojë 10 projekte më të mira, të lansuara nga të rinjt ose të vjetrit, por besoj se më shumë nga të rinjt se të vjetrit, në faqen e Facebookut të Ramës. Kjo do të thotë të jetë do japi një shtys shumë të lartë rinis dhe do ta çojë të shumë lart, ja për ta shkuar shumë lart moralin e rinis shqiptare. Por ajo çka në të vërtetë më bën përshtypjen e këtë nisëm është se a janë gati shqiptarët të kenë ëndra kur nuk i zen gjumi natën. Edhe pse në statusin e Facebookut e Ramës sa kjo është për ato ëndrimtar që ëndërrojnë ditën dhe jo natën. Është diçka e bukur, sepse këtu e hodhi poshtë identime që a janë vërtet gati shqiptarët të ëndërrojnë. Nëse basta. Kushe marrë vesh. Por le të themi se po. Le të themi se e vërteta është gati duke dalur në shesh. Sepse ëndra ime është një projekt që mua më duket diçka shumë e bukur për të stimuluar realisht të rinin. E ka listë lërdhevut. Data sot është 9 janar 2015 dhe në këtë video do ju linkoj edhe linkun e video e faqes në YouTube, në Facebook, në të cilën mund të aplikoni për të bërë pjesë e nismës ëndra ime. Unë për vete nuk kam përdo asnjë ëndër, sepse më duket e kotë të kontribuoj për një ëndër që nuk të bëhet kur realitet. Unë për shembull ëndra ime në zyrtar është që Google i hapi studio në Shqipëri. Por kjo nuk është në dorën e kryeministrit, në realitet që nuk e qatë financoj kryeministri për këtë gjë. Sa? Doja që Google i hapi në Shqipëri. Për arsyen e vetën sepse Google është një variant shumë i bukur. Është motori më i madh i kërkimit në botë dhe si tillë mund t'japi shumë variante, shumë ide dhe shumë kërkesa për shumë shqiptar. Mund t'japi një situash një realizim më ëndrave, një realitet virtual. Apo ja. Po, një realitet virtual. Normalisht, Google është motori më i madh i kërkimit në botë. Google.al. Imagjinoni sikur Google i të hapi në Shqipëri. YouTube i të hapi në Shqipëri. Dhe nga subscribe ose iskribiti do të bëj abonohu. Dhe kjo nuk është asgjë e keqe. YouTube i ka hedhur hapat e para në Shqipëri, por le të themi që ato hapa që është duke bërë YouTube edhe Google i për Shqipërinë janë shumë të vogla dhe gati të pavlera. Përse i përket përparimit të Google-it në Shqipëri. Prandaj mendoj se duhet
do të ishte diçka shumë e mirë që Google-i ta futej në Shqipëri. Kjo është ëndra ime, thoni dhe ju ëndrën tuaj në zyrtar. Në kanalin tim, komentoni këtu ose dërgojeni tek inku i Facebookut të kryeministrit. Nga Visi dhe nga Pink, ciao.